Një pjesë e mirë e ekipeve kosovare të futbollit kanë preferuar Durrësin për të kryer një mini fazë përgatitore në prag të startit të pjesës së mbetur të sezonit futbollistik në Kosovë. Një prej këtyre ekipeve të ardhura në qytetin bregdetar është edhe ekipi i Deçanit, që militon në ligën e parë kosovare. Nisur nga fakti që në këtë periudhë të vitit klima në Deçan është mjaft e ashpër dhe e ftohtë, ekipi e ka gati të pamundur përgatitje në kushte të tilla, duke preferuar të kryejë këtë fazë përgatitore në kushte më të mira klimatike. Fal klimës së butë, bregdetare dhe kushteve mjaft të mira akomoduese dhe stërvitore, ekipet kosovare si Deçani, por jo vetëm, prej disa vitesh tashmë preferojnë Durrësin. Gani Dautaj, kryetarineri i klubit të futbollit Deçani, për Adrianet flet për përgatitjet e skuadrës së tij dhe kushtet mjaft të mira që ofron Durrësi. Po ne kemi orë në Durrës, me qenë që atje në Kosovë jemi në vendin e 13, do të thonë jemi trangu bukur poshtë. I kemi armi kry fazën përgatitore në Durrës, që është domethënë qyteti më i preferueshëm për klubin ton, edhe mendoj me çeto përgatitje që jemi duke zhvilluar në terrenin e TU-t të Durrësit, ne mendojmë që do të bjetojmë edhe do të arritim suksese të lakmueshme. Pse pikërisht Durrësin keni zgjedhur për të kryer këtë fazë përgatitore? Na pëlqen që qyteti dhe klima bregdetare domethënë është e konvenueshme për çit sezonin, domethënë për muajin shkurt, sepse ne Kosovë, klima është dimnore, do më thonë, deri në muajin mars. Cilat janë kushtet që keni gjetur këtu në Durrës? Kushtet janë optimale, të mira. Këtu në kanë dalë ndim e klubi futbolistik të Utan nga Durrësi, që Shqipërishit një dhe ju, do më thonë, në këtë teren i zhvillojmë për çdo ditë ka një seancë stërvitore. Ndonë se Deçani nuk rënditet me skuadrave më të mira të ligës së parë kosovare, kryetarineri Dautaj shprehet se me punën që bëhet, së shpejti klubi i futbollit të Deçanit do të synojë të arrijë më lart. Shënimet e Deçanit janë mbetja në ligë për këtë sezonin 2014-2015, kurse në sezonin 2015-2016 mendojmë të ekipin ta ripërtrim edhe të përforcohemi me 4-5 lojtar pak më kualitativ edhe ta synojmë Superligën. Skuadra do të vijojë përgatitjet në Durrës deri më 2 mars, pasi faza e dytë e ligës së parë kosovare, ku bën pjesë edhe Deçani, rifillon me 7 mars.